E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të komentuar pak ngjarjet apo zhvillimet më të fundit të rreth çiftit Matteo Bori dhe Brikena Selmani. Në fakt ishte një dashuri e cila u krijua brenda atyre mureve, një dashuri që përjetoi shumë sakrificë. Ishin ditë ku Brikena nuk bindeshte dhe në momentin që Brikena i dha të puthjen Mateos, ne menduam që kjo dashuri do të ishte e përjetshme. Them kështu sepse Brikena më bindi që është një vajzë e cila nuk mund të jep një puthje, po që se nuk u bind. Brikena tha unë duhet të jem 100% e sigurt, tha unë duhet të jem 100% e bindur në vete, që këtë lëvizjen duhet ta bëj. Do me thënë, ishte një lëvizje që kishte ndodhur 4 vite më herët, më pas 4 vitesh përsëri u tentua dhe pati një zanafill, por si ç'duket nga lëvizjet e çiftit, çdo gjë ka përfunduar. Tani e çuditshme pak, Matteo dhe Brikena përzjodhen që marrëdhënien e tyre ta përfundojnë në thonjza, sepse Matteo nuk foli ditën e djeshme në Shizon Top, ne të gjithë prisnim që ai të tregonte dhe ta vuloste më që unë jam dar nga Brikena dhe marrëdhënia ka përfunduar, por Matteo përzjodhi që të mos të flet. Në anën tjetër Ed Manushi, producent i të dielës, i Shizon Top, i Trotuar, i të gjitha emisioneve që bëhen aty, të le të dyshosh në marrëdhënien e Mateos edhe Brikenës, sepse ai po qesh në përgjigje. Dhe shumica më thon Tiron ti pse dyshon? Po dyshoj sepse këto janë personazhe publik dhe zakonisht personazhet publik unë nuk i gjykoj fare, po zakonisht din të bëjnë edhe forma që ta bëjnë publikun për vete dhe ta mbajnë publikun mbërthyer për ekran. Do të thënë, din të luajnë kështu mekanizma, din të luajnë kështu gjërash. Por mbi të gjitha, zhvillimet më të fundit të çiftit Briteo, fatkeqësisht është fakti që Matteo ka përzgjedhur që të heqë edhe lajkat nga fotografitë të Brikenës. Një kohë lajkat ishin aktiv, që do me thënë Matteo kishte bërë lajka, kishte ndjekur fotot e Brikenës, mbaj mend që i postonte dhe në storyn e tij që fotot e Brikenës të marrin më shumë lajka, ndërsa tani kanë vendosur që t'i heqin më edhe lajkat, mos të ndiqen as me lajka rreth njëri tjetrit. Gjithashtu, edhe po të hedhim një sy tek Instagrami Mateos dhe Brikena nga disa fotografi i ka hequr like. Tani, kur e bëj matematikën, pse Matteo u nda nga Brikena, e mbështeti jashtëzakonisht shumë, siç e thash, do me thënë bënte share edhe fotot e saj në story që Brikenës t'i shkojnë më së shumti fotot, sepse sa më shumë like është konkurrencë, do me thënë mes personazhes dhe personazhesh, femrat i kanë këto gjëra, ato konkurime dhe mendoj që Matteo e ka mbështetur pafund, sepse lëvizjet e Matteo se tregojnë këtë gjë. Dhe çuditërisht, do me thënë çifti ndahet pas një arsye. Matteo e gjykon Brikenën që thotë u nda me një fotografi në story që në kupton Matteo ka pritur që mos të ketë një mini sqarim të vogël në këtë mes, por siç duket Brikena ka qenë pak më mendjendar në këtë ndarje dhe menjëherë pas ndarjes sikur u çlirua, filloi që të nxjerrën story, filloi që të nxjerrën foto, ndërsa këto story dhe foto nuk i nxirrte më herët, mua sinqerisht më çon pak të dyshoj. Nga ana e Mateos janë pak gjërat më të qarta, por do kisha kërkuar nga Matteo që për hir të publikut, të fansave, të ndjekësve të tij, nëse dëshiron t'i ruan atë ndjekës, të del qoftë edhe me një video sqaruese, qoftë në një emision, ta thotë të vërtetën se çfarë ka ndodhur, që edhe publiku do me thënë të jetë i qartë se si të mbështes Matteon dhe Brikenën. Se në fund të ditës Matteo ka fansat e tij, Brikena ka fansat e saj dhe në asnjë mënyrë nuk mund të ndikojë në marrëdhënien e këtyre të dyve, flas në profesion. Tashi Brikena përzjodhi që të shkruan tek grupi i saj, ndërsa Matteo në grupin e Instagram nuk është se ka sjell ndonjë gjë. Matteo shkrimin për ndarjen e solli tek Briteo, do me thënë tek faqe të hapura nga fansat e tij, por në grupin e tij nuk ka sjellur asnjë gjë. Tani, pyetja tjetër është kjo që më zhbër Tirona mendon që mund të ketë një rikthim prap. Unë besoj që aty ku ka dashuri, sa do të ketë ndarje, ndarja nuk mund të jetë e vërtet, edhe mund të ketë një rikthim. Unë personalisht mund të pres një mini zhvillim nga kjo marrëdhënie, por që Brikena ka ca inate dhe ka ca hatërmbetje, duket, ndërsa Matteo më duket pak më i butë dhe mendoj që Matteo përsëri shpirtërisht e kërkon Brikenën.